السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam një herë tha: në kohën kur erdhi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bota arabe ishte e zhytur kaq thellë në krim sa që në përgjithësi në çdo shtëpi kishte luftë, alkool, kurvëri dhe çdo liksi tjetër. Ata nuk kishin asnjë lidhje me Zotin e Madhrishëm, me virtytet e larta. Çdo kush hiqe sikur të ishte faraon, por me ardhjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, kur ata e pranuan Islamin, në zemrat e tyre lindi një shpirt i tillë i njohshmërisë së Zotit, saqë gjithë kush prej tyre u bë i gatshëm për të flijuar në rrugën e Zotit. Ata e kuptuan vlerën e bejtit, edhe treguan me shembullin e tyre. Mesihu premtuar selam vion që sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam çfarë besnikërie treguan, ata shembullin e tyre nuk mund të gjejmë as në të kaluarën e as më vonë. Por Zoti i Madhrishëm nëse dëshiron, edhe tani mund ta bëj këtë gjë në mënyrë që këta shembuj të njerëzit të përfitojnë nga këta shembuj. Mesihu ibn Islam thot për xhamatin e tij që Zoti i Madhrishëm ka mundësi të sjell shembuj të tillë edhe në këtë xhamat. Ai thot që Zoti i Madhrishëm sa bukur ka thënë për sahabët e profetit: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Pra, të thot, tek besimtarët ka burra të cilët e provuan betimin që ata e bën me Allahun. Andaj disa prej tyre kanë dhënë jetën e tyre dhe disa të tjerë janë në pritje për të dhënë jetën. Mesihu premtuar Islam thotë që në Kur'an përmenden shumë ajete që tregojnë vlerën e sahabëve, dhe nëse i grumbullojmë të gjitha ato ajete, nuk mund të gjejmë ajetin më të lartë se sa ky që flet për vlerën e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që këta shembuj të sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam për ne janë shembuj. Edhe unë nga disa javë
të kaluara ju kam sjell pjesë të shkëputura nga jeta e sahabëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, ndër të cilët ishin edhe sahabët e betejës së Bedrit edhe të tjerët, por më vonë mendova që më së pari të përmend vetëm sahabët që morën pjesë në betejën e Bedrit, sepse ata kanë një pozitë të veçantë. Janë njerëz për cilët Allahu thotë se Allahu ka mbetur i kënaqur me ta. Dhe ata e kanë gjetur ahiretin. Sot do të përmend rreth Hazrat Hamza ibn Abdul Muttalibit. Në historinë e Islamit, në hadithet përmendet në detaje se si ai e pranoi Islamin dhe se si ai më pas u martirizua. Ai njihet edhe me titull Sayyidu Shuhada, pra kryedëshmori, ose edhe titulli Luani i Allahut, Luani i Profetit. Hazrat Hamza radhiyallahu anhu ishte i biri i kreut të Qurayshve Abdul Muttalibit, edhe kështu ishte edhe xhaxhai i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëna e tij quhej Hala, dhe edhe ajo ishte kushirira e nënës Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Aminas. Hazrat Hamza ishte 2 vjet më i madh se sa Profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe sipas një rrëfimi tjetër 4 vjet më i madh se ai. Hazrat Hamza ishte edhe vëlla qumshti me Profetin sallallahu alaihi wasallam. Ishte një sklave që quhej Sobia, dhe ajo kishte edhe ngji edhe Profetit sallallahu alaihi wasallam edhe Hazrat Hamzas. Hazrat Hamza e pranoi Islamin në vitin e 6 pas profetësisë, pra pas ardhjes së Islamit, në kohën e Darul Arkemit. Ngjarja e pranimit të tij të Islamit përmendet, siç u thash, në histori, edhe Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu e përshkruan në bazë të dhënave historike në mënyrën e vet, dhe sot këtu do t'ju tregoje se si e ka përshkruar Hazrat Kalifi i dytë ngjarjen e pranimit të Islamit nga Hazrat Hamza. Cila ka qenë arsyeja që ai e pranoi Islamin, si ai pati sedër ndaj Profetit sallallahu alaihi wasallam kur Ebu Jehli e persekutoi Profetin sallallahu alaihi wasallam. Kështu që në histori përmendet që një ditë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte ulur në një shkëm midis kodrave Safa dhe Merva, dhe po mendonte se si të vendoste njëshmërinë e Zotit. Ndërkohë erdhi Ebu Jehli dhe me njëherë i u drejtua Profetit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "O Muhammed, ti pse nuk heq dorë nga përpjekjet e tua?" Dhe më pas ai filloi ta sulmonte me sharje shumë të rënda, por Profeti i heshtur dhe i duruar i dëgjoi të gjitha fjalët dhe nuk ktheu asnjë kundërpërgjigje. Kur Ebu Jehli u ngop nga të sharët, edhe më pas ai fatligu doli përpara dhe qelloi me një shpull Profetit sallallahu alaihi wasallam, por prap Profeti sallallahu alaihi wasallam duroi. Dhe aty pran ishte shtëpia e Hazrat Hamzas. Hazrat Hamza deri atëherë nuk i kishte pranuar Islamin. Përditshmëria e tij ishte që ai merrte harkun dhe shigjetën në mëngjes, dilte nga shtëpia dhe kthehe në darkë.
dhe ule në për kuvendet e Kureshve. Atë ditë kur Ebu Gjehli e shahu profetin sallallahu alaihi wasallam dhe u soll keq me të, edhe Hazrat Hamza kishte dalë për gjah. Por rastësisht kur Ebu Gjehli po bënte gjithë këtë, një sklave e Hazrat Hamzas e shikonte gjithë këtë ngjarje duke qëndruar te dera. Kur Ebu Gjehli vazhdimisht e sulmonte dhe vazhdimisht e shante, dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i heshtur dhe i duruar përballon të gjitha ato gjërat, kjo sklavja e shikonte e habitur gjithë këtë ngjarje. Hazrat Kalifi i dytë thotë se pavarësisht se ajo ishte një grua dhe nuk ishte muslimane, ishte mohuese, por në kohën e kaluar kur Mekasit dhunonin njerëzit e tjerë, atëherë ndoste që disa nga krerët u ngjallte mirësia në zemrën e tyre dhe ata bënin edhe mirësi. Dhe kjo konsiderohej një mirësi. E njëjta gjë ndodhi edhe me sklaven e Hazrat Hamzas. Ajo e pa me sy, i dëgjoi me veshjet e saj, edhe u ndikua shumë, edhe mirë po nuk mund të bënte dot asnjë gjë. Dhe nga brenda po digje për shkak të kësaj padrejtësie. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u qua dhe u largua nga atje, edhe ajo filloi të merre me punët e veta. Në darkë, si zakonisht kur Hazrat Hamza u kthye nga gjahu, zbriti nga kafsha dhe e kishte akoma harkun dhe shigjetën në dorë, edhe si një trim i dilte, hynte në shtëpi. Atëherë sklavja u qua dhe ju drejtua padronit të vet, duke thënë: pra ajo që për një kohë gjatë po e mbante durimin, dhe tha me zë të madhe: si s'ket turp, hiqesh trim kaq i madh. Hamza u habit që se këto të fjalë po dëgjonte nga sklavja. Pyeti çka kishte, dhe ajo tha se nipi yt ishte ulur këtu. Ebu Gjehli erdhi dhe e sulmoi dhe e shau shumë rënd, dhe më pas edhe e qelloi në fytyrë. Dhe profeti, por Muhamedi nuk ktheu asnjë kundërpërgjigje dhe e dëgjoi me durim. Ebu Gjehli vijoi ta shante dhe vetëm kur u lodh ai u largua. Unë kam parë, tha, me gjithë këtë ngjarje me sytë e mi, dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ktheu asnjë përgjigje atij. Ti që po hiqesh kaq trim, që ke ardhur nga gjahu, si s'ke turp, që akoma je i gjallë edhe nipi yt po sillet me nipin tënd po sillen njerëzit në këtë mënyrë. Hazrat Hamza deri atëherë nuk ishte bërë musliman, dhe edhe për arsye sepse ai numrohe në krerët e Mekës dhe nuk ishte i gatshëm akoma për ta pranuar Islamin, edhe pse besonte se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte i vërtet, por ndoshta e pengonte krenaria, dhe kjo nuk e bënte që ai ta sakrifikonte krenarinë e tij për hir të Islamit. Por kur dëgjoi sklavën e vet, ai u skuq dhe i ngjall cedra fisnore, dhe në të njëjtën gjendje ai shkoi në Qabe, se pari bëri tavaf Qabes, dhe më pas shkoi tek ai kuvendi ku Abu Gjehli bashkë me krerët e tjerë po tregonte tërmërinë e vet. Edhe pikrisht këtë ngjarje e rrëfente me shumë kënaqësi, me shumë krenari, duke thënë se sot e kam shar Muhammedin, edhe kështu jam sjell me të, dhe kështu e kam poshtruar atë. Kur Hazrat Hamza mbriti në këtë takim, më së pari pra i ra
në kokë e Abu Jehlit me harkun, dhe më pas tha që ti po thua gjithë këtë ngjarje krenarisht dhe Muhamedi nuk të tha asnjë fjalë si kundër përgjigje. Tani unë të kam poshtruar mes përpara krerëve, nëse ti ke guxim, atëherë fol përpara meje. Abu Jehli në atë kohë kishte pozitën e mbretit në Mekë. Ai ishte sikur faraoni. Kur shokët e tij e pan këtë gjë dhe ata u ngritën nga zemrimi dhe donin ta sulmonin Hamzan, por Abu Jehli, nga që ishte i vetëdijshëm që ai e kishte fajin, edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjithë ngjarjen e dëgjoi dhe e duroi, edhe pastaj ishte ndikuar edhe nga sulmi i menjëhershëm i Hamzas, u drejtua krerëve dhe tha se lëreni, Hamza ka të drejtë, unë e kam pasur fajin. Hazret Musleh Maudi, pra Hazret Kalifi i dytë i Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, shkruan që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur po kthehe nga kodrat Safa dhe Marwa në zemrën e vet, i thoshte që puna ime nuk është që të luftoj, por të duroj, por me siguri Zoti i Madhërisëm në arshin e tij thoshte alaysa Allahu bikafin abduhu, që Allahu a nuk i mjafton robit të vet, domethënë o Muhammed, ti që nuk je i gatshëm të luftosh, po unë a nuk jam këtu që unë të luftoj në vendin tënd me armikun tënd? Andaj në të njëjtën kohë Allahu i Madhërisëm profetit sallallahu alaihi wasallam i dha një luftëtar që do të luftonte Abu Jehlin, edhe ai të njëjtën ditë erdhi dhe e sulmoi Abu Jehlin, edhe në atë kuvend deklaroi që unë po bëhem musliman. Edhe tha që o Abu Jehel, ti që e shan profetin vetëm sepse ai thot se mua më flet Zoti dhe më zbresin engjëjt, dëgjoj me vëmendje, edhe unë sot jam nga i përkas fesë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe unë them të njëjtën gjë që thot profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse ti ke guxim, atëherë hajde dhe përballu me mua. Duke e thënë këto fjalë, Hazrat Hamza e pranoi Islamin. Në rafime përmendet që pas pranimit të Hazrat Hamzas të Islamit, muslimanët e Mekës ushtuan në besim. Madje Sir William është një historian anglez, thotë që dy njerëz i dhanë fuqi kauzës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pranimi i Islamit nga Hamza dhe pranimi i Islamit nga Omeri. Hazrat Hamza mërgoi bashkë me muslimanët drejt Medinës. Atëherë ai qëndroi në shtëpinë e Hazrat Kulsum bin al-Hadamit, edhe sipas një rrëfimi tjetër në shtëpinë e Hazrat Saad bin Hathimas. Sido që tjetë, pas mërgimit, i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam bëri vllazëri mes Hamzait dhe mes Zaid ibn Harithës. Dhe mbi bazën e kësaj, përpara se të shkonte në betejën e Uhudit, Hazrat Hamza bëri testament për Hazrat Zaidin. Pas mërgimit në Medinë, mohuesit, pra Mekasit, vijonin të intrigonin, vijonin të shqetësonin muslimanët, edhe për këtë arsye muslimanëve u desh të gjithnjë të rinin vigjilent dhe të shikonin çdo lëvizje të mohuesve. Në hadith përmendet që për të qenë vigjilent në këtë drejtim, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i desh të dërgonte disa çeta ushtarake, edhe në këtë Hazrat Hamza ishte ai që dha shërbimet më të vyera. Në muajin Rabiul Awwal të
të vitit 2 Hijri, profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi 30 ushtar në përstruca në drejtim të lindjes. Hamza ishte mes tyre dhe bashkë me shokët e tij ata arritën në vend edhe aty pan që kryetari i Mekës Ebu Xehli po qëndronte me një ushtri prej 300 ushtarësh. Dhe ky numër i tyre ishte 10 fish më i madh se sa numri i muslimanëve, por muslimanët që ishin të bindur ndaj që bindeshin ndaj porosisë së Allahut dhe të dërguarit të tij nuk kishin asnjë frikë nga vdekja. Ata u rreshtuan për të përballuar gjitha ushtrinë. Dhe ishte gati të shpërthente lufta, ndërkohë që kreu i asaj zone Majdi bin Amr al-Juhni, që kishte lidhje me të dyja palët, ndërhyri dhe e ndaloi betejën. Në rrëfime përmendet gjithashtu që ishte pikërisht Hazrat Hamza radhiyallahu anhu, të cilit i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dha flamurin e parë. Po sipas disa rrëfimeve thuhet që Hazrat Abu Ubejda dhe Hazrat Hamza ishin me një qetë ushtarake. Dhe sidoqoftë në 2 Hijri flamuri i profetit sallallahu alaihi wasallam në betejën Banu Kenka flamurin e kishte ngritur pikërisht Hazrat Hamza. Sipas porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Hamza ishte bërë jashtëzakonisht dinjitoz. Dhe Hazrat Hamza respektoi porosinë e profetit që ai kishte dhënë atij, kështu që thuhet pas mërgimit, sipas ashtu siç muslimanët e tjerë të Mekës, edhe Hazrat Hamza pati probleme financiare. Ai vetë thotë që gjatë këtyre ditëve Abdullah bin Amr thotë që gjatë këtyre ditëve Hazrat Hamza erdhi pranë profetit dhe tha që më jepni ndonjë punë që edhe unë të kem të ardhura. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: O Hamza, ruaje dinjitetin tënd dhe ty të pëlqen më shumë që ta mbash gjallë cedrën apo ta vdesësh atë. Hazrat Hamza tha se dua ta mbaj gjallë cedrën. Atëherë ruaje nderin tënd, ju përgjigj profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe më pas ai i mësoi disa lutje dhe tha që përqendrohu në lutje. Dhe njëra prej atyre lutjeve të veçanta, sipas rrëfimit të Hazrat Hamzas, ishte që lutu: Allahumma inni as'aluka bi ismika al-azami wa rizwanika al-akbari. Do të thënë, o Allah, unë të kërkoj ty në sajt të emrit tënd më të madh dhe në sajt të pëlqimit tënd më të madh. Dhe Hazrat Hamza më pas gjithmonë gjeti dhe përgjigjet e kësaj lutjeje. Kështu që se sa kishte besim Hazrat Hamza në lutjet, ne shikojmë nga rrëfimet e tij, dhe pse mos të kishte besim, sepse pikërisht fal këtyre lutjeve ai Hamza që ishte i papërkrahur, pa asnjë pasuri dhe që kishte dalë nga shtëpia e tij shumë shpejt, pati edhe familje dhe edhe shtëpinë. Ai u martua me një grua të fisit Bani Najjar të Medinës. Profeti sallallahu alaihi wasallam shpesh vizitonte shtëpinë e tyre dhe Hazrat Khawla bint Qais, pra bashortja e Hazrat Hamzas, tregonte
se sa i bindur ishte Hazrat Hamza. Dhe një ditë ajo tha: o i dërguari i Allahut, ne kemi dëgjuar që ju do ta gjeni hauze Kausar në ditën e gjykimit dhe që ka shumë vlerë. Profeti sallallahu alaihi wasallam sa po është e vërtet, por dëgjoj edhe këtë, që mua më shumë ti pëlqen që populli juaj, pra ensarët, të jenë afër Kausarit se sa në një popull tjetër. Sa shumë profeti sallallahu alaihi wasallam i donte ensarët, sepse ata ishin që i strehuan muslimanët kur ata u dëbuan nga vatrat e tyre. Duke u referuar betejës së Bedrit, vjen një rrëfim që në 2 Hijri u zhvillua beteja e famshme e Bedrit dhe gjatë asaj kohe Aswad bin Abdul Asad Makhzumi ishte një shergji prej Mekasve dhe ai u betua që unë do të hy në grupin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe aty pra kishte një pus, do ta përdos pusin, do të vdes pranë pusit ose do ta njollos pusin me gjakun tim. Dhe ai me të vërtetë e bëri këtë gjë, pra erdhi dhe ishte pikërisht Hazrat Hamza që i doli ball për ball dhe me një sulm ja preu gjysmën e pulpës së këmbës së tij. Por ai u tur drejt pusit që ta plotësonte betimin e tij, por Hazrat Hamza me një sulm tjetër fatal i shkaktoi vdekje dhe ai nuk arriti ta përmbushte betimin e tij të lig. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu tregon rreth betejës së Bedrit që në këtë betejë mohuesit kishin një numër shumë të madh në krahasim me numrin e muslimanëve. Gjatë gjithë natës profeti sallallahu alaihi wasallam ishte i zënë në lutje përgjëruese. Thot kur ushtria Mekase të nesërmën erdhi edhe ne ishim përballë tyre, atëherë papritmas pam një njeri që ishte me një deve të kuqe. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha mua: o Ali, thiri Hamzan që është afër mohuesve, se kush është ky që është në deven e kuqe dhe çfarë thot. Dhe më pas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që nëse ndërta ka njëri që kërkon mirësi është pikërisht ky. Ndërkohë edhe Hazrat Hamza u kthye dhe i tha profetit sallallahu alaihi wasallam që ai ishte Utba bin Rabia që i ndalonte mohuesit nga lufta. Dhe Ebu Xheli po i përgjigje që ti je buracak edhe ke frikë nga beteja. Atëherë Utba gjithashtu u pasionua dhe tha që mirë, sot do të shikojmë se kush është buracak. Hazrat Ali thot që Utba më pas doli dhe tha se kush do të na dal për të luftuar me ne. Atëherë dolën disa ensar. Utba pyeti: kush jeni ju? Ata thanë se jemi ensar, jemi Medinas. Utba tha se nuk kemi punë me ju, ne kemi ardhur për të luftuar me djemt e xhaxhait ton. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: o Hamza, çohu, o Ali, çohu, o Ubeda ibn Harith, çohu dhe dilni përpara. Hamza doli përballë Utbas. Hazrat Ali thot se unë dola përballë Shejbës, ndërsa Ubeda përballë Velidit. Edhe këta të dy, pra Ubeda dhe Velidi, e plagosën njëri tjetrin shumë rënd. Dhe më pas ne ju drejtuam Velidit edhe Evram, ndërsa Ubedën e morëm dhe sollëm në grupin ton, pra në zonën ton. Hazrat Ali dhe Hamza kishin vrarë kundërshtarin e tyre me njëherë. Kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: o Hamza, çohu, o Ali, çohu, edhe o Ubeda bin Harith, çohu, atëherë kur të tre u quan dhe Utba tha që në thuaj diçka që të njohim, sepse ata ishin mbuluar me parzmore e tjera. Atëherë Hazrat Hamza tha: unë jam Hamza, që jam luani i Allahut dhe të dërguarit. Atëherë Utba tha: mirë, e kam kundërshtarin të fortë.
kaq shtrim ishte Hazrat Hamza, saqë në betejën e Bedrit për thjesht për të kallur frikë tek mohuesit, ai kishte vënë në kokë puplën e strutsit që të njihe. Hazrat Abdurrahman bin Auf i thotë që Umayya bin Khalaf, që ishte një prej kryetarëve të Kurejshve, pra të Mekasve, që lëndonte shumë Hazrat Bilalin gjatë periudhës mekase, u vra nga Medinasit. Dhe ai pyeste që kush është ky që ka puplën e strutsit, dhe unë i thash që ky është pikërisht Hamza ibn Abdul Muttalib, dhe ai më tha pikërisht Hamza është ai që na shkaktoi më shumë ti humbje. Historiani anglez Sir William Muir thot që për betejën e Bedrit që Hamza me puplën e strutsit gjithnjë duke i dalluar dhe rrefeu një trimëri të jashtëzakonshme. Shumë nga krerët e Mekës u vranë nga dora e tij. Edhe në betejën e Uhudit, Hazrat Hamza rrefeu një trimëri të jashtëzakonshme. Ishte pikërisht kjo trimëria e tij që i shqetësonte shumë Mekasit. Në Buhari përmendet gjithë ngjarja. Hazrat Jafar bin Amr bin Umayya Zamri thot që unë bashkë me Abdullah bin Adi bin Khayarin udhëtova në qytetin Homs, që ishte një qytet i famshëm. Dhe kur mbritëm aty, Ubaydullah bin Adi më tha mua që dëshiron të takosh Wahshi bin Harb Habshin, që ta pyesim se si e vrau Hazrat Hamzan. Atëherë ne kërkuam adresën e tij dhe në thanë se po qëndron pranë shtëpisë së tij. Ne shkuam dhe qëndruam pranë tij dhe i tham selamu aleikum, edhe ai na ktheu wa aleikum selam. Thotë që Ubaydullah atëherë kishte vënë një qalm dhe me të kishte mbuluar edhe fytyrën e tij dhe veshiu mund ta shikonte vetëm sytë dhe këmbët e tij. Ubaydullah tha, a më njeh mua? Veshiu tha, kur e pa me vëmendje, pasha zotin, jo, përveç një detaje, që Adi bin Khayar, pra babai i Ubaidullahut, Adi bin Khayar ishte martuar me një grua të cilën e quanin Qtal bint Abi Leys, dhe ajo kishte lind një djalë për Adi bin Khayarin, dhe unë e qoja tek mëndesha dhe e merja djalin bashkë me nënën, edhe pastaj ja ktheja përsëri nënës së tij. Edhe atëherë unë kisha parë këmbët e saj fëmije, dhe kur shoh edhe këmbët e tua, mendoj se ti je i njëjti djalë. Atëherë Hazrat Ubaydullah e zbuloi fytyrën dhe tha se po unë jam ai. Ata e pyetën se si e vrau Hazrat Hamzan. Atëherë veshiu tha që Hazrat Hamza kishte vrarë Tamim bin Adi bin Khayarin në betejën e Bedrit. Atëherë unë isha sklav tek Jabir bin Mutam, edhe ai më tha që nëse ti e vret Hamzan do të lirohesh. Në betejën e Uhudit, kur u mblodhëm në malin Uhud, edhe unë isha bashkë me luftëtarët, gjithë njerëzit kur u rreshtuan kundër muslimanëve, atëherë Sabau doli dhe bërtiti, a ka ndonjëri nga muslimanët që të luftojë me ne? Atëherë Hazrat Hamza doli dhe i tha, o Saba, ti a do të luftosh me Allahun dhe të dërguarin e tij? Edhe më pas e sulmoi në një mënyrë që Sabau për një qast u bë sikur të ishte dje, pra u vra. Unë thot ky ula në një hije, dhe kur Hamza mu afrua mua, atëherë unë e përdora pra shtizën time, dhe qellova poshtë kërthizës së Hamzas me shtizën time me gjithë fuqinë që kisha, saqë shtiza kaloi në anën tjetër të trupit të tij. Pasi mbaroi lufta edhe unë shkova në Mekë
Kur Islami erdhi në Mekë, unë u largova nga Meka dhe shkova në Taif. Më thanë që nga Taifi po shkojnë disa mesazher, edhe profeti nuk vret, nuk trazon lajmtarët, edhe ti bashkohu, edhe unë bashkova me grupin e lajmtarëve. Kur profeti më tha mua, a ti je veshi? Ai tha po. Ti e vrau Hamzan? Po, thash. Atëherë profeti më tha, nëse mundesh mos më dil përpara. Atëherë unë u largova prej atje, dhe kur profeti sallallahu alajhi wasallam ndroi jetë dhe muslimanët po luftonin me Muselma bin Kadhabin, atëherë e vendosa që nëse arri do ta vras Muselma bin Kadhabin që ta shlye mëkatin tim të vrasjes së Hazrat Hamzas. Kështu që gjatë betejës pash atë pra Muselmaun me flok të shpupurishur, me një deve gri, atëherë e qëllova përsëri me ushtën, pra me shtizën time, me gjithë fuqi, dhe ajo ja përshkoi gjoksin, dhe më pas edhe një ansari erdhi dhe ja preu kokën. Umer bin Ishaqi thot që në betejën e Uhudit, Hazrat Hamza qëndronte përpara profetit sallallahu alaihi wasallam dhe luftonte me dy shpata, dhe thoshte se unë jam luani i Allahut, edhe herë shkonte para dhe herë shkonte mbrapa, dhe në këtë kohë ai rëshqiti, dhe atëherë veshiu e pa, dhe Abu Usama thot që veshiu e qëlloi me shtizën e tij dhe e vrau. Hazrat Hamza ra dëshmor në muajin e 32 pas mërgimit, edhe në atë kohë ai ishte në moshën 59 vjeçare. Si pas rëfimit, gruaja e Abu Sufjanit, Hinda, gruaja e Abu Sufjanit, ishte betuar që do të hakmerre me Hamzan, sepse Hamza në betejën e Bedrit ja kishte vrarë babain, dhe ajo ishte betuar që do ta kafshonte mëlçin e Hamzas. Kur lufta mbaroi dhe erdhën idhujtarët, ata dhunuan kufomat e të vrarëve musliman, dëshmorëve musliman, dhe ata nxorën edhe mëlçin e Hamzas dhe ja sollën Hindas. Hinda kafshoi dhe nuk arriti ta kapërdinte dhe pastaj e nxori jashtë. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam kur erdhi dhe pa Hamzan në atë gjendje, tha që Allahu i Madhërisëm e ka ndaluar zjarrin që të prek në një pjesë të trupit të tij. Hazrat Hamza pran kufomës së tij tha shumë gjëra për lavdërimin e Hazrat Hamzas. Ibn Hishami thot që kur e pa profeti sallallahu alaihi wasallam se atij kishin kafshuar mëlçin, profeti sallallahu alaihi wasallam u shpreh: "O Hamza, kjo vështirësia jote për mua nuk kam pasur në një shqetësim më të madh se sa ky që të preku, të goditi ty." Edhe më tha Gjibraili që Allahu ka shënuar në 7 qiejt që Hamza bin Abdul Muttalib është luani i Allahut dhe i të dërguarit. Hazrat Zubairi radhiyallahu anhu tregon që ditën e betejës së Uhudit, në fund të betejës, një grua po vinte me vrap. Ishte afër që ajo të shikonte kufomat e dëshmorëve. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam nuk e pëlqeu këtë gjë që një grua të shikonte në këtë gjendje dëshmorët. Prandaj tha, ndaloje atë grua. Hazrat Zubairi radhiyallahu anhu thotë që kur e pash me vëmendje, ishte pikërisht nëna ime Safia radhiyallahu anha. Atëherë shkova me vrap dhe ndalova, dhe përpara se të mbrinte ajo te kufomat të dëshmorët, e ndalova. Ajo ishte shumë e fuqishme dhe më largoi, më goditi në gjoks dhe më largoi dhe më tha, nuk do të dëgjoj ty. Atëherë i thash, i dërguari i Allahut më ka thënë që të ndaloj ty, që ti të mos i shikosh kufomat. Atëherë ajo u ndalua, edhe më pas
ajo kishte sjell 2 rroba dhe tha që këto 2 rroba kam sjell për Hamzan, sepse e di që ai ra dëshmor. Pra këtu mund ta shikojmë edhe bindja që ishte që sahabët kishin ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Menjëherë kur dëgjoi që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë kështu, pavarësisht se ishte në një gjendje jashtëzakonisht të papërmbajtur, ajo e kontrolloi veten edhe u bind. Kjo është bindja e përsosur. Dhe më pas tha që këto 2 rroba janë për vllajin tim, sepse mora vesh që ai ra dëshmor, edhe kështu që finosni gjenazën e tij me këto 2 rroba. Sahabët thonë që kur ne po e mbulonim trupin e Hamzas me këto 2 rroba, pam që edhe pranë aty ishte një ensari dëshmor, me cilin ishte bërë një të gjendje që ishte bërë me Hazret Hamzan. Atëherë neve na erdhi turp që Hamzan të jepnim 2 rroba, ndërkohë ai nuk ishte asnjë rrobë për të mbuluar. Atëherë ram dakord që me njërin do ta mbulonim Hamzan dhe me tjetrën ensariun. Po më pas pam që një rrobë ishte e gjatë, tjetra ishte e shkurtër, dhe ne thot bëm short edhe e mbuluam sipas shortit të dyja kufomat. Kështu që edhe Hazret Hamzan kur e mbulonim kokën, i zbuloheshin këmbët, kur i mbulonim këmbët, i zbulohe koka. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që e mbulojni kokën dhe te këmbët vini barin Herbel ose Idkhir. Hazret Hamza dhe Hazret Abdullah bin Jahsh, që ishte nipi i tij, janë varrosur në të njëjtin varr. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mas pari fali gjenazën e Hazret Hamzas. Hazret Abdullah bin Masudi radhiyallahu anhu rëfen që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi përpara gjenazën e Hamzas dhe fali namazin e gjenazës, dhe më pas vendosi ensariun edhe fali gjenazën e tij. Më pas pra e hoqi gjenazën e ensariut dhe solli gjenazën tjetër, edhe kështu. Por gjenazën e Hamzës aty e la. Në këtë mënyrë profeti sallallahu alaihi wasallam atë ditë fali namazin e gjenazës 70 herë gjenazën e Hamzas, sepse e fali me çdo dëshmor, me gjenazën e çdo dëshmori. Hazrat Hamza ishte shumë i sjellshëm ndaj të afërmëve dhe sipas rëfimit të Hazrat Abu Hurairas radhiyallahu anhu, ai shquhe për mirësjelljen dhe mirësinë e tij ndaj të afërmëve dhe njerëzve të tjerë. Gjithnjë përpiqet të parakalonte të tjerët në mirësi. Andaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke u drejtuar kufomës së Hazret Hamzas, trupit të Hazret Hamzas, tha që Zoti të më shëroft, dhe nuk dim nëse ka në një tjetër që bën mirësi si ti. O Hamza, nga sot e tutje nuk do të kesh asnjë breng. Kjo gjendje e varrosjes së Hamzas ka që vështirë. Sahabët e kujtonin gjithmonë, edhe në kohën kur muslimanët kishin përparuar, shumë sahabë përmendnin. Hazrat Khababi për shembull përmendte shpesh këtë ngjarje, duke thënë që se si ishte varrosur Hazrat Hamza. Gjithashtu Hazrat Abdurrahman bin Aufi, në kohën kur ai ishte bërë njëri shumë i pasur, ishte kohë iftari dhe përpara tij ishin ushqime të lloj-llojshme, edhe përpara se të çelte agjërimin, atij u kujtua koha e vështirësisë, edhe thoshte që Hamza ra dëshmor, edhe ai ishte më i mirë se unë, edhe atë nuk e mbuluam dot as me një rob trupin e tij. Edhe ne që morëm bekimet e kësaj bote, kam frikë që Zoti na ka dhënë shpërblimet që në këtë botë, edhe ai kaq shumë qau sa që nuk hëngri bukë.
ishin këta njerëz të cilët u kënaqen me Allahun dhe Allahu u kënaq me ta, edhe të cilët i kujtonin vëllezërit e tyre që ranë dëshmor në kohë vështirësie dhe gjithnjë i merrnin për parasysh punët e tyre. Allahu i madhërisëm të gjithë i ka falur sepse e ka thënë vetë dhe duke u dhënë lajmin e mirë të dyja botëve, Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Në një rrëfim tjetër thuhet që Hazrat Abdullah bin Umri radhiyallahu anhu thotë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur u kthye nga Uhudi pa që gratë e ensarve po vajtonin burrat e tyre, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se çfarë ndodhi? Nuk ka asnjë që do të vajtojë Hamzan? Kur gratë e ensarve e morën vesh, ato erdhën tek profeti dhe filluan ta vajtonin Hamzan. Profeti sallallahu alaihi wasallam e zuri gjumi kur u zgjua gratë kështu po vajtonin. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ende po vajtonin Hamzan, ktheuni në shtëpitë tuaja. Edhe më pas tha që nga tani e tutje asnjë i vdekur nuk do të vajtohet. E shikoni tani se me çfarë urtësie i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u mësoi muslimanëve që nuk duhet të vajtonin të vdekurit në këtë formë, në këtë mënyrë. Pra me këtë porosi i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ndaloi të vajtojmë të vdekurit. Dhe së pari profeti sallallahu alaihi wasallam e mori parasysh ndjenjat e ensarve, sepse ata kishin shumë dhimbje për vdekjen e bashortëve dhe vëllezërve. Edhe së pari u atrohoqi vëmendjen tek Hazrat Hamza, sepse ishte një humbje për gjithë popullin dhe këtë breng më së shumti e kishte vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe më pas i ndaloi ta mos e vajtonin Hamzan, duke treguar dhe shembullin e tij, dhe bashkë me Hamzan i përfshiu gjithë muslimanët e tjerë. Për sa i përket profetit sallallahu alaihi wasallam, ai deri në fund të jetës së tij ka pasur dhimbjen e vdekjes Hazrat Hamzas. Ka'b bin Maliku në elegjin e tij tha që pra kur Hazrat Hamza ra dëshmor, ai shkroi një elegji dhe tha që sytë e mi lutojnë me të drejtë dhe mirë po çfarë do të bëjnë duke lutuar për luanin e Allahut kur ai ra dëshmor, mëngjesin kur ai ra dëshmor, engjëjt thanë se ky është dëshmori. Allahu u ngrit nivelet në xhenet sahabëve dhe shembuj që ata kanë dhënë shembuj të sakrificës, muslimanët gjithnjë t'i kujtojnë dhe shembujt e mirësive që ata vendosën, Zoti i bëft muslimanët që t'i praktikojnë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر